fshatin e Janjeves ndodhet shkritoria e këtij fshati dhe të cilën punojnë një numër prej 20 punëtorësh. Kjo shkritore nuk është si gjithë të tjerat, por është shembulli më i mirë një bashkëtese të pastër e padallime në mes fshatareve të Janjeves. Shumica punëtorëve janë nga komuna e Lipjanit e specifikisht të Janjeves, njohur ndryshe si qyteza e Argjendit. Rom, Ashkali, Egjiptias, Kroate, Shqiptar të gjithë një tëtorësht të ditës e tyre e kalojnë së bashku. Janë dikon rrëth 20 punëtorë që punojnë këtu. E kej Shqiptar? Shqiptar, kemi pas edhe të komunitetit e tjera, kemi edhe të komunitetit e tjera, do në thonë. Kemi Rom, kemi Kroatë. Jeta në këtë fshat për banorët nuk është e lehtë. Shpesh herë ndihen edhe të harruar nga pjesa tjetër e vendeve në Kosovë, por zemëgjërsia punëtorëve për njëri tjetrin në shumë raste ka bërë të jetë krahë ndihmës për ata që kushtet ekonomike nuk janë në favorin e tyre. Po zakonisht Janjeva, do më thonë, me të kalunën, tashti gjendja ekonomike në Kosovë përgjithësi është merond, edhe ko familje këtu që kanë nevojë, kanë gjendjen e rëndë sociale, ne mundohemi me asë mundemi, me mundësi tona, një shëndru, si me thonë, pronë edhe atyre, dhe jemi ofër, jemi në kontakt, ku pasko e ndimojmë, po edhe punëtorë, dhe me thonë, organizohen shpesh, për shamëll, si ekip, për persona që kanë nevojë për tretman, mjekësorë, për shembull jashtë vendit, organizojmë, mbledhin mjete dhe në mënyrë të organizuar ju ndihmojmë. Por sa ka qeni lehtë të arritet mes tyre një bashkëpunim, na flet vet Berat Berisha, pjesëtar i menaxhimit të shkritores. Nuk është edhe nashti lehtë, por me kalimin e kohës çdo sen domethënë bjen atë binorin e vet. Punëtorët janë të kënaqur domethënë me kushtet e punës, me paga janë të kënaqur. Edhe do më thonë nuk kemi nëjë probleme punëtorë shtu, me qenë se nuk kemi problem në aspektin financor, pesaj që tjerat zhiden letë me kalimin e kohës. Këta punëtorë punojnë, po thuj se kemi punëtorë që punojnë për 2006, nuk e kalon punën vazhdimisht këto ka punu, edhe kemi punëtorë që bilëm sot i kumon punë provu se 2 punëtorë, se vazhdimisht dhe më dhe kërkesat janë të lorta dhe nevoja për punëtorë është e modhe. Kemi punëtorë për shama për 2006 së punën, ta që ka morë gjallin, është 21 vjeqarë, ardhë si punë provuse. Vende se ky i punës në Kosovë duhet të ketë shumë, sepse është pasqyrimi më i bukur i tolerancës fetare, respektit për njëri tjetrin e mirë kuptimit.